Arsen Rusta, i cili sot qënore të parat në gjësit ka lëtuar drejtë Vlorës për të nësjelë detaje përse i përket rastit të kontrabandës me mjetet e rrezikshme dhe si pas e timeve ato ka nisur prej 10 ditësh pas një plani masash për kontrolën territorit të përfshirë njësër institucionesh, por çfarë ka arritur të zbuloja, po çfarë informacione na sjell në këto momente, e kam në komunikim të drejtë për drejtë Arsen. Jemi transmetim drejt për drejt nga drejtoria e policisë Qarkut Vlorë aty ku prej orës së 5 të mëngjesit të ditës së djeshme ka nisur një operacion pas informacioneve rrugë operative se me tragedinë i cili vinte nga Brindisi drejt Vlorës kishte materiale të rrezikshme. Hetimet fakt kanë qenë të përfshira së bashku me inspektoratin mjedisor po ashtu edhe forcat e policisë Vlorës, ndërsa deri në këtë moment ajo çka ne kemi mundur të mësojmë se përveç 6 persona të arrestuar pritet që të zjerohet rrethi i tyre pasi ka dyshime për të tjerë persona të përfshirë, ndërsa në disa rrugë të cilat kompania Delfini 1, kompania e pastrimit, por edhe Kormuzi, e cila ishte pika e riciklimit të mbetjeve të reciklueshme, në fakt përcjellat janë licencuar, por me dyshimet se të rrezikshme tashmë do të kalojnë në filtr. Jo vetëm ta, por edhe të gjitha kompanitë e tjera, por edhe skafet edhe tragetet të cilat në një periudhë të papërcaktuar, të paktën për të gjithë veprimtarinë që ato kanë bërë dhe do të bëjnë nisur prej janarit 2020, por edhe në të ardhmen do të jenë në fokus të veçantë të policisë Vlorës për të kontrolluar, jo vetëm për të peshuar mbetjet që vinë si të riciklueshme, por edhe për të pasur një kontroll se çfarë mbetjesh prodhojnë vetë tragetet, çfarë mbetjesh kanë në paketime të cilat ata pastrojnë, por edhe ku është destinacioni final i tyre. Deri në këtë moment e ndalur tek fuqia të cilat janë raportuar prej mbrëmjes së djeshme edhe nga ato pamje të cilat nga policia e shtetit, por e çka ka mundur të siguroj reportezion rezulton se në deklarimet e punojnësve të tragedit, stafit të arrestuar po e personave të përfshirë në këtë hetim janë me vaj me lubrifikant të cilat përdoren për vetë tragedin, ndërsa mbetjet e rrezikshme afër 40 tonë siç ne edhe kemi raportuar, tashmë një pjesë e mostrave të tyre i kanë kaluar nëpërmjet policisë dhe Prokurisë Vlorës për ekspertizë laboratorit të fizikës bërthamore e cila do t'jap një rezultat. Sa të rrezikshme janë këto mbetje, nga cilat është origjina e tyre, pasi në deklarime janë shprehur disa prej ndaluarve se i përkasin remontit apo servisit që ka pasur tragedit tashmë i sekuestruar, por nga hetimi i policisë Vlorë rezulton se ai traged, pra tragedi në pamje, tragedi me ngjyrë të verdhë nuk ka kaluar në një remont dhe dyshimet janë se mund të jenë mbetje të një tjetër tragedi në portin e Brindisit dhe për çmangur taksa dhe kontrollet siç kanë shtetet e Bashkimit Evropian kanë gjetur një mënyrë për të groposur apo me destinacion final Shqipërinë. Ndërsa të pyetur personat se si kanë përfunduar këto mbetje në pjesën e brendshme të tragedit tashmë të sekuestruar, ata shprehen se nuk kanë dieni, dikush mund t'i ketë futur fshehurazi, por ky version tashmë është shfrytzuar, ndërsa pritet që prokuroria të bëjë një vlerësim ditën e sotme dhe maksimumi deri të hënën në mëngjes, 6 persona të arrestuar të kalojnë para gjykatës për të vlerësuar kërkesën e policisë, prokurorisë për të caktuar një masë sigurie arrest me burg deri në përfundim të këtij hetimi, ndërsa për sa i përket tragedit, ai do të vazhdojë të mbetet i sekuestruar deri në përfundim të këtij procesi penal tashmë të nisur këtu në qarkun e Vlorës. Po ai E gjithë ky proces është shenjë garancie, Arsen, dhe sa rrezikshmëri ka, sepse dhe informacionet në fakt janë deri diku kontradiktore. Ne themi që ka një lloj rrezikshmërie dhe ka lëndë të cilat janë pra problematike për shëndetin, shkojmë deri tek përdorimi i fjalës kancerogjene. Çfarë ke arritur ti vetë të shohësh gjatë ditës së sotme me një ndjeshmëri të lartë, në fakt e ke ndjekur që një ditë më parë kur u bë me dije, por nëse ke shkuar më tej? Ndalur tek ato çka kemi parë në pikën e grumbullimit të licencuar për pikën e riciklimit të skrapit dhe mbetjeve plastike, Kormuzi aty rezulton se të paktën në sy të lirë nuk ka mbetje të rrezikshme, por gjithsesi policia ka bërë këtë sekuestër dhe këtë referim për shkak se nuk kanë këto mbetje një certifikat, nuk kanë një fletë shoqërimi për të shpjeguar se çfarë janë dhe pra aq kohë sa mungon një fletë e tillë, një dokumentacion zyrtar, qoftë nga autoritetet italiane apo qoftë edhe nga posedues
luesit e tragedit janë konsideruar të rrezikshme, por tashmë do të jetë fizika bërthamore e cila ka marrë këto mostra të përcjella nga policia dhe prokuroria e Vlorës për të dhënë një përgjigje finale, ndoshta deri mesin e javës tjetër do duhet presim përgjigjen e fizikës bërthamore se çfarë realisht janë këto mbetje. Janë azbest, janë amjant apo janë ternita apo mbetje të cilat kanë ardhur nga restaurimi i një tragedi, qoftë këtij sekuestruar apo qoftë një tjetri, por për aq kohë sa mungon dokumentacioni shoqëruese se cili është emërtimi i këtyre mbetjeve, ato konsiderohen të rrezikshme dhe do të jenë pjesë e sekuestrës. Po, ka jetë dyshimit bazuar në prova, pikërisht në ato prova siç janë 40 tonë mbetje të sekuestruara tashmë në pjesën e brendshme të bordit të tragedit. A mund të pyes se çfarë ti mendon personalisht, Arsen, duke qenë se e ke ndjekur siç thash dhe sot ke udhëtuar drejt të Vlorës për sa i përket kësaj situate? Personalisht ajo që ka unë mendoj është se një orë më parë institucionet përgjese duhet t'i japin një përgjigje pasi ndjeshmëria e publikut, nisur edhe nga leximi i këtij lajmi, komentet, por e përfshira e qytetarëve drejt për së drejti se çfarë po ndodh në interesin që ata kanë për këtë situatë në portin e Vlorës, t'lë të dyshosh. Lë ta ludosh, por përpara se sa të ndodhin gjitha këto, do duhet institucionet përgjigjen, pasi këtu jemi në qytetin e Vlorës, për port kemi edhe në Shëngjin, kemi edhe në Durrës, janë pika kufitare, pika nevralgjike të cilat do duhet kënë një monitorim të veçantë. Por për isë vërtetës, prej më shumë se sa 10 ditësh tashmë kanë një qarkore në gjitha drejtoritë e policive në rang vendi ku nëpërmjet të Ministrisë së Mjedisit, Ministrisë së Bujqësisë por e Policisë së Shtetit kërkohet një vëmendje shtuar për kontrollin e gjitha mbetjeve të cilat dalin nga ky proces teknik edhe mekanik siç është i tragedeve, i transportit të mallrave apo i çdo procesi tjetër dhe pikërisht ky ka qenë një prej informacioneve përfituar nga kjo qarkore, një informacion fak rrug operative i trajtuar fillimisht në drejtorinë e përgjithshme policisë së shtetit, më pas referuar në Vlorë dhe ku prej mëngjesit të dieshëm prej orës 5 ka nisur operacioni teksa ende tragedi ishte duke lundruar në ujrat e detit jonë për të mbritur në portin e Vlorës. Gjithsesi, mendimi personal vlen është një shqetësim si gjithë qytetarët, por ajo çka do të ishte më me rëndësi është të përgjigjet institucioneve për të kuptuar se çfarë është realisht kjo mbetje e mbritur në bordin e këtij tragedi. Tani, ndoshta nga eksperjenca apo nga pritshmëritë që kemi, e gjithë kjo lloj situate do të na marrë shumë kohë, duke përmendur këto institucione të cilat pra trajtojnë çështjen, hetimet paralel, ministria e linjës. Sa kohë do të na marrin, Arsen? Do të kemi një lajm shpejt të paktën gjatë ditës sotme për pritshmëritë tua, të cilat janë nga Vlora? Për të na i qartësuar, është po aq komplekse. Për të një rezultatit apo një ekspertize. Një ekspertizë do duhet minimalisht të presim deri mes javën tjetër, ndërsa ne sot do të kemi edhe mendimet e kolegëve të Report Televizion, pse jo edhe një komunikim me Ministrinë e Mjedisit për të kuptuar se çfarë realisht ndodh, si licencohen këto firma, cili është monitorimi që i bëhet përgjatë ushtrimit të aktivitetit. Ne kemi pyetur edhe Rozina Kormuzin, e cila është shprehur që po her pas here kemi kontrole, por të paktën ajo çka duket me sy të lirë aty nuk ka një tabel për të kuptuar se cili është materiali që s'duhet pranohet në një pikë mbetjesh apo një pikë grumbullimi për sendet e riciklueshme dhe cili është materiali që duhet të pranohet. Pra nuk kishte një formular të afishuar, nëse mund të themi, në një pikë ku punohet një tabele sigurimi teknik, pasi në një moment është pronari, por një moment është punëtori, sa i certifikuar, sa i trajnuar është, to janë gjitha, nëse mund të themi, vakume që krijohen përgjatë ushtrimit të aktiviteteve dhe okay, licencimi pasi një nipt edhe një pagesë taksash është një tjetër proces, por kontrolli i mësishëm i veprimtarisë së këtyre pikave është një tjetër proces. Ndoshta Ministria e Mjedisit do të na japë një përgjigje se si funksionon apo monitoron realisht në terren këto pika. Nga ana tjetër, për sa i përket pritshmërive, ato janë të larta për të pasur një përgjigje korale, por mes java tjetër do të jetë edhe finalizimi një raporti që fizika bërthamore do të përcjellë edhe për prokurorinë, për policinë e Vlorës aty ku ditën e hënë do të jenë masa e sigurisë, por nga ana tjetër mos harrojmë që kemi e përfshirë e prokurorisë së posaçme me dyshimet se këtu kemi të bëjmë me një grup kriminal të groposjes apo të tjetërsimit të mbetjeve të rrezikshme në territor si Shqipëria. Por gjithsesi për këtë është ende erët për të folur në mungesë të fakteve konkrete. Përgjigjeve. Faleminderit Arsen për gjithë sasolle në vëmendje në këtë komunikim të radhës nga Vlora. Ishte kolegu Arsen Rusta.